Sekretari Amerikan I Mbrojtjes Lloyd Austin është shtruar në spital që nga hëna për një problem shëndetësor që nuk është bërë publik, njoftoi Pentagoni, pa dhënë detaje se për çfarë po merrte trajtim, apo pse mbajti të fshehtë qëndrimin e tij në spital gjatë gjithë javës. Administratës Biden nuk ju tha për disa ditë se Sekretari Amerikan I Mbrojtjes ishte shtruar në spital, deklaroi një zyrtar për mediat amerikane. Pentagoni tha se Sekretari Austin pati ndërligime pas një procedure mjekësore të kohëve të fundit, por nuk pranoi të thoshte se për çfarë procedure dhe ndërligimesh bëi fjalë. Ai po e merr veten mirë dhe do të rifilloj plotësisht kryerjen e detyrave të postit, tha përmes një deklarate General Majori Forcave Aerore Patrick Ryder, zëdhënës I lartë I Pentagonit.